Mund të themi qartë se dimri i vërtet vjen këtë fundjavë. Këto do të jenë ditët më të ftohta me reshje dhe borë dhe shiu të këtij muaji. Temperaturat parashikohen të shkojnë nga 5 deri në 7 gradë më poshtë ato aktuale. Sinoptikanët thonë se termometri do të shkojë në minus në zonat bregdetare, ndërsa në ato malore do të prek ekstreme nga minus 5 deri në minus 8 gradë Celsius. Shiu do të jetë prezencë në zonat e ulta e në verilindje do të ketë dë borë dhe ngrica të forta. Nga ekspertët e motit paralajmërojnë që të vishemi trash, por edhe të tregojmë kujdes nëse lëvizni me makina. Duhen marrë masa që në shumë zona malore të lëvizni me zinxhir. Ndërsa mjekët në këto ditë të rritjes së numrit të prekurve me grip, apelojnë se moti i ftohtë shton viruset në qarkullim, ndaj duhet bërë shumë kujdes. Gjithashtu ata thonë të mos qarkullohet shumë në orët e ftohta në mëngjes dhe mbrëmje, dhe më të kujdesshëm të jenë të moshuarit dhe fëmijët.